I keni në Google, po, po, po ishit kurioz, shkruani dy Edi Rama nudo, del aty. Edhe, po tani, ça e muhabet kot? Sa keni pa ju, edhe m'i çojnë me, me zarf, m'i çojnë me zarf. I hap unë ato, shoh veten time, po ishte mas shumë vitesh. E shoh veten time, gjëja e parë që më shkoi mend thash ore si s'jam më kaq i ri. Pastaj sigurisht që më erdhi siklet, thash ça do ndodhi tash, do më nxjerrin këta. E m'i nxorën në gazetë. M'i nxorën gjithë faqja e gazetës aty, gjithë ky zdap, siç më kishte bërë nëna, por kuptohet 2 metra. Edhe Pandi u mbulua me jorgan, nuk dilte, nuk doli nga shtëpia ditë fare, iku. Iku kjo punë dha, edhe merrte në telefon maman time të shkretën, qanin hallet me njëri tjetrin, me Pandin. Të tjerët më thoshin, mohoe, edhe një javë kishte zgjedhje, ishte të dielën, kjo doli në fillim të javës. Mohoe, dil thuaj është montazh, është shu, thosha unë, po si ta mohoj, jam unë, si të mohoj, ça kam bërë, s'kam bërë ndonjë gjë. Unë s'isha politikan, isha njeri i lirë, si. Do të dal tash ta mohoj se kam bërë një turp, ça kam bërë? Mohoe, mor tani se s'ka kohë për këto punë etj etj dhe atë ditë që doli kjo, mbas dite kisha takim me të rinjtë. Koincidencë, te Ali Demi ishte një si pub atje. Edhe ishin mbledh të rinjtë e Ali Demit dhe thash po po po. Mirëpo halli ishte që kur ecja në rrugë më dukej sikur të gjithë më shifshin lakuriq. Tmerr. Edhe shikoja kështu gjithë siklet. Shkoj atje thash unë nuk jam duke mohu këtë punë, dali ku dali, varja tani se si do them unë që s'jam unë.